Pushime dhu dhëtimet, duhet t'ju largon nga lodhja stresi i punës, duke në pas jetën shtëpiake për së paku një javë pushime dhe relax. Sigurisht, çdo vend në botë mund të të ofrojë kënaqësinë e pushimeve, qoftë në mal apo në det, por ka disa vende ku sipas vetë agjencive të udhëtimeve, është paksa me rrezik të pushosh. Në disa vende, dhuna në rrugë, grabitjet, vendet në prag lufta apo të përfshira nga protestat mund të frenojnë këdo në dëshirën për të vizituar. Sipas një renditje të rrjetit mediatik Fox News, pavarësisht bukurive të pafundme, në listën e vendeve që nuk duhen vizituar është edhe Brazilia apo Venezuela. Fox News citon Departamentin Amerikan të Shtetit, kur thekson se niveli i kriminalitetit dhe vrasjeve në Brazil është 4 herë më i lartë se në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zonat si São Paulo apo Salvador, pavarësisht mrekullive natyrore, janë të rrezikshme. E njëjta gjë vlen edhe për Venezuelën, pavarësisht plazheve të bukura, por edhe terrenit malor të përshtatshme për aventura të çmendura, vendi amerikan jugor nuk të ofron qetësinë dhe sigurinë e dukur. Në listën e vendeve që nuk duhen vizituar, fshihet edhe Mali Everest, ku problem kryesor janë kushtet atmosferike, që jo çdo njeri mund t'i përballojë. Nuk mungojnë në listë edhe vende të zhvilluara si Rusia, apo Zimbabwe, ish Haiti, Jemeni apo Somalia.